informaliteti nuk do të tolerohet më tutje. Kryeministri Edi Rama ju ka bërë të qartë bizneseve dhe punojësve të administratës se do të nisni aksion të ri në luftën kundër informalitetit, i fokusuar veçanërisht tek turizmi dhe ato subjekte që nuk lushojnë kuponat tatimor, apo kanë shkelje me kasat fiskale. Si ju marrja është lehtësuar, tregu nuk është formalizuar. Dhe përsëri mungon analiza e riskut. Rama paralajmëroi bizneset se çdo subjekt që kapet me shkeli do të marrë dënimin më të ashpër që parashikon ligji. Nëse nuk lëshon një kupon në një lokal, të mbyllë lokalin, në njësi tregtare të mbyllë njësia, për një periudhë që sjell një dëm të madh. Kështu që ju lutem të gjithëve mos e sprovoni administratën dhe mos e sprovoni shtetin. Sipas kryeministrit, 15.000 kasa fiskale në të gjithë vendin janë jo raportuese. Inspektorët tatimor janë rikthyer korrupsionit. Skemat e mashtrimit me rimbursimin e TVSH-s vazhdojnë dhe administrata është në anarki të plot. Ky është aksioni i dytë anti-informalitet që Rama lançon pas atij të shtatorit në vitin 2015.